Të shesë është qadra, kalimtarve të rastësishëm është një zgjedhje zgjuar, por duhet të keshë si aleat motin. Sa më të dendura dhe më të zeza të jenë ret në qiell, aq më shumë do të ketë blerës të këtyre qadrave. Në një farë mënyre, edhe kjo gjetje konsiderohet një biznes sezonal, që lulëzon më së shumti në vjeshtë dhe në dimër, pasi qadrat e diellit në Durrës nuk i blen askush. Quhet Artan Pilo dhe kam bërritur në Durrës nga Maliqi me ëndrën dhe shpresën e një jete më të mirë. Pasi humbi vendin e punës në shtet në Korçë, erdhi bashkë me familjen në Durrës. Por këtu punë fikse nuk gjeti, dhe ai e siguron jetesën vetëm falshitjes ambulante të çadrave të prodhimeve kineze dhe turke. Unë kam për 15 vjetë unë në Durrës, merë me trekti çadra që për kur kam arur. A pëlqen dursakët të majnë çadra apo qarkullojnë shumë me makina dhe me xhupa me kapuç? Jo, edhe çadra të pëlqen, po ka rënë ekonomia dhe nuk ka shitje, shitja ka rënë fare, fare 0-0-0. Sa kushton një çadër? Një çadër pushon nga 3000 deri në 5000 lekë vitra. Zakonisht konsumatori pëlqen çadrat e lira apo të më të shtrenjta? Ai që ja di radhë merr ato, ai që ja di atë leverdin merr të shtrenjtën. Ai lira s'bën, e lira është për një përdorim se. Ka dhe çadra 2000 lekë. Nëse në këtë moment nis një rrebesh, a shtohet shitja e çadrave? Shtohet. Shtohet, sa merr tjetër nga alli merr. Po s'ka gjë. Dhe kur është në efektin e shiut nuk diskuton më për çmimin apo jo? Jo, diskutojmë prapë për çmimin. Diskutoj gjithmonë për çmimin. Ju çfarë rekomandoni konsumatorit? Çfarë lloj çadre? Cila është më e përshtatshme? Çadra gjirokaste janë më cilësore, janë më të mira më. Ne nuk andojmë gjithmonë atë më të mirë. Unë i them kjo është e mira, kjo është e liga. Sa çadra shet mesatarisht në një ditë? Ka raste se dy çadra, kur bie shi, se 10, 12. Sa me nxjerr bukën e gojës. Fitimi ditor sa është? Po pra, ne. Ba të kur shiten, fiton 7-8.000 lek, 10.000 lek. Kur nuk shiten, fiton 2.000 lek, ikë në shpi për 2.000 lek. Sigurisht që shitja e çadrave është një punë e vështirë. Ky produkt shitet vetëm në të ftohtë dhe në motë me shi. Ndaj të punosh me orar të zgjatur në mes të rrugës, në të tilla kushte moti është mjaft e vështirë.